Në qarkun e Korçës operojnë rreth 5700 biznese të vogla dhe të mesme, ndërsa shumë prej tyre kanë mbyllur dyert së fundmi. MCN ka bërë një vëzhgim në teren ku dhe pamjet dëshmojnë mbylljen e shumë bizneseve, numri të cilve është mbi 1500. Kryetari i shoqatës së bizneseve Albert Nasto është prehur se kjo vjen për shkak të rritjes së taksave në mënyrë dashakeqe nga pushteti lokal, duke u bërë kështu një bardh financiare për sipërmarrësit. Janë mbyllur mbi 1500 biznese, që është një shifër shumë e lartë, dhe kryesisht biznese shërbimesh, biznese të ndryshme, sidomos në fushat të ndryshme të shërbimeve, janë mbyllur me qindra biznese. Arsyet janë të ndryshme që janë mbyllur bizneset, por ne shohim që dhe në qarkun e Korçës nga pushteti lokal, që nga ka vite që po rriten taksat dhe tarifat në mënyrë maramendse, po e themi që janë rritur nga 2 deri në 10 herë, dhe rritja e taksave, tarifave në pushtetin lokal, sidomos tek biznesi i vogël dhe i mesëm, i cili e ka shumë të lidhur ekzistencën e tij me pushtetin lokal. Gjithashtu Nasto thosë se mbyllja ka ardhur edhe nga konkurenca e ashpër e informalitetit, ku 20 deri në 25% e bizneseve punojnë në të zezë. Mbyllja e subjekteve ka qenë një konkurrencë e ashpër dhe nga informaliteti. Sot jemi gati në qarkun e Korçës janë mbi 20-25% punojnë të zezë, punojnë informal. Kjo do të thotë që ka qenë një konkurrencë e pandeshme me biznesin që është i formalizuar dhe nuk mund t'i rezistosh dot një biznes që paguan çdo detyrim dhe një biznes që nuk paguan asnjë detyrim, që do të thotë nuk ka punuar mirë drejtoria rajonale e qytetit Korçës, por gjithashtu dhe ato organe të bashkive që cilat e kanë për detyrë të kontrollojnë informalitetin, që është plotësisht e mundur që të formalizohet ekonomia. Një tjetër problematik për bizneset që operojnë në qarkun e Korçës mbetet dhe mungesa e fuqisë punëtore. Shumë prej tyre thonë se mbeten në vështirësi për plotësim të stafit.